E djali i tij ish begenis me mesën lulen. Qe. E lumi, lumi aja mesë se ku kish ra. E porositi me shku me ja kry kifa pune, besa, fort jam gëzu edhe unë se shumë më veni mirë. As nuk janë naj motër kallablak. A e di që liget lulja? Valla, jo, nuk e di ty be, po jo be, jo be, jo i motër, jo, se nga unë. Liget lulja, kesh liget. Po thu basha çfarë pune, ja? Qesmi këta mëre, qesmi që për të. Ty be. Ka të zëjt ja ti djallit. Ka të zëjt që s'ban. Mëre që kene më të stem. Ty be, vallahi, mirë e kujtu. Po po i ka dhe kështu. Ty be që me ja qitë këta, e ata mos me ja qitë heq. Po vallahi heq, mos shka bile. Ngam ti më.